Armando Vajushi dhe Armando Sadiku janë dy lojtarët shqiptarë që kanë shënuar gola me skuadrat që ata përfaqësojnë respektivisht në kampionatin bullgar të kategorinë 2 zvicerane. Natyrisht protagonist më i madh ka qenë mesfushori me tiparë sulmuese nga skuadra Armando Vajushi, I cili vazhdon të shkëlqejë tek Litexi në Bullgari. Në sfidën e javës së 10 të kampionatit, Litexi mundi 2-1 në shtëpi skuadrën e Lokomotiv Plovdiv, duke qëndruar në vendin e tretë në kampionat me 19 pikë, 5 më pak sesa vendi I parë që mbahet nga Ludogorets. Vendasit kaluan avantazh që në minutën e 6 fal një super goli të Slavchev. Në vazhdim është Vajushi që shkon fillimisht pranë golit në dy raste, përpara se më në fund realizonte me kohë golin e dytë në minutën e 29 pas një krosimi nga e djathta. Miq shkurtuan diferencat me Kamburov në minutën e 58, por pa mundur të shkëpusin një barazim Litexit, për të cilin qëndroi gjatë gjithë kohës në stol lojtari tjetër I kombëtarës shqiptare Jugend Gjasula. Ndërkohë në ligën e dy zvicerane, Sadiku shënoi golin e vetëm të skuadrës së tij Lugano në humbjen 2-1 në transfer kundër Vaduz. Sadiku kishte barazuar përkohësisht shifrat në minutën e 33, ndërsa për Lugano në fushë ishte edhe shqiptari tjetër Shalaj.